Të gjithë shqiptarët që punojnë në Maqedoni do t'ju njihen vitet e punës. Ministria e Mirëqenies Sociale ka nënshkruar një marrëveshje me Ministrinë e Punës në Maqedoni për njohjen e kontributeve. Ministri Blendi Klosi tregoi përfitimet që do të kenë qytetarët shqiptar që punojnë aktualisht në Maqedoni. E para, marrëveshja do zbatohet për skemën e sigurimeve shoqërore dhe konkretisht për përfitimet financiare për sëmundjet për personat e punësuar. Barlindje për personat e punësuar dhe vetë punësuar, si dhe për punëdhënësit. Aksidentet në punë dhe sëmundjet profesionale për personat e punësuar. Pension, pleqërie dhe invaliditetit dhe familjar për personat punësuar, të vetë punësuar, si dhe për punëdhënësit e tyre. Dërsa ministri Maqedonas Dimes Spasov tha se fal marrëveshjes pritet të rritet numri të punësuarve sezonal. Nga ky memorandum pritet të përfitojnë më shumë se 10.000 shqiptar. Dy ministrat vizituan edhe një nga zyrat e punës në Tiranë.